Qumëre? Qa u kumëre? Qumë e fshisë, bajram nesër, se s'ke na bo. Ku jem fshmija? U bi qëtë, të qëmenti a ku? Po, jashtë të qëmenti, s'ki ku tjetër. Hane se, okej. Pak e kena djallin tunë, veç edhe të vlohë tënë, mëna prumë këto mëna. Këmë brashtë, hajde këqyre ku është? Këqyre të lujtë, në bërë. Vallahi mua të shpia sot natë bajramin hetuan që mora benzina, di? Po. E mësuar me marrë do harcë, po që herda. Bore, një me repi, një ja që në kitje. Ha. Një komplet boba, pa kema shumë. Vallahi, pas në harru. Ha? Pas në harru me marrë. 195 euro. 200 euro ma mojti, 5 euro mi hoqë. Vallahi, ki pas, brjena cikas. Shpate gjyshës, pa veqon gjyshën. Oh. Që kam nga bu deputet e mesetër? Deputet, masallah, masallah, masallah. Ta shatë zotin po.